Syni në BE me gjak. Eurodeputetja e Kipros, syni në BE me gjak. Trupi i minoritarit grek, Kostandinos Katsifas, pritet i dorëzohet familjes së tij në Bularat ditën e martë, me avokatin e tyre që për Antena 1 paralajmëroi dhe shqyrtimin e hapësirave ligjore për një procedim penal ndaj Reneas pas daljes së rezultateve të ekspertizës mjeko-ligjore. E teksa një përgjigje nga shteti shqiptar nuk është dhënë ende për këtë, çështja Katsifas i ka kaluar dhe kufijtë e Greqisë duke mbritur deri në Kipro. Nga aty, Eurodeputetja nëpërmjet Twitterit ka sulmuar kryeministrin shqiptar Edi Rama dhe ka paralajmëruar ngritjen e çështjes Katsifas në diskutimet e Parlamentit Evropian. Sipas saj, ky hap është detyrim moral pasi kemi të bëjmë me shkelje të drejtave të minoritarëve grek në Shqipëri. Për vdekjen e ushtarit në Epirin e Veriut, Greqia miratoi versionin e qeverisë së korruptuar shqiptare. Ne shohim përpara për informacion të mëtejshëm mbi veprimin e rezistencës heroike të Kostandin Katsifas, shkruan Eurodeputetja. Ndërkohë për mediat greke, ajo ka thënë se Katsifas mund të arrestohej, por u ekzekutua nga policia shqiptare. Ndërkohë, me një postim të dytë në Twitter, Eurodeputetja Qipriote ka kërcënuar Shqipërinë duke paralajmëruar probleme me antarësimin në BE, për shkak të vrasjes së Katsifas nga forcat Renea. Ktu ajo e cilëson veten në raportuese hije për antarësimin e Shqipërisë dhe i kujton kryeministrit Rama se nuk shkohet gjikundi me derdhje gjaku. Për kryeministrin Edi Rama të Shqipërisë, unë e di që Kostandinos Karamalis ka thënë në vitin 1975 se nuk hyni në BE me gjak. Nënvizoi Eurodeputetja Qipriote.